Përshëndetje. Atëherë në pamundësi për të qenë mamaja e Martinit vetë prezente, na ka ardhur një mesazh nga veta jo dhe të dëshironte që ta dëgjoni të gjithë. Përshëndetje. Një mesazh i ndjerë nga mami e Martinit në pamundësi për t'u bashkuar suportit tuaj të madh. Nuk mendoj që ka fjalë që e përshkruan këtë dhimbje që na ka lënë pas një boshllik që nuk do të mbushet kurrë. Falenderoj gjithë popullin shqiptar anëmban dhe FSF-n, Federatën Shqiptare të Futbollit, për praninë dhe mbështetjen në këto momente të vështira. Zdisa mirënjohës se mund të jem që jam për ato që u gjenden aty Martinit në momentet e tij të fundit. Ju falenderoj nga zemra. Martini ishte i mbushur me ëndra dhe jetë. Ja morën të dyja. Si nën që jam, uroj nga thellësia e shpirtit që askush mos e sprovoft më një dhimbje të tillë. Respekte Florina dhe Angel Tani.